forcat armatosura shqiptare kanë shefin e ri të shtabit të përgjithshëm. Një javë pasi kryeministri Berisha i propozoi presidentit të vendit lirimin nga detyra të gjeneral major maksimalajt, me motivacionin se i kishte mbaruar mandati, gjenerali brigadës Xhemal Gjunkshi bëri betimin përpara presidentit Topisi shefi i ri shtabit. Pas ceremonisë zyrtare në presidencë, gjenerali Gjunkshi është prezantuar në ministrinë e mbrojtjes nga para arsi ti Malaj. Pas 3 vitesh në drejtimin e shtabit të përgjithshëm në këtë ministri, gjeneral major Malaj u drejtua pas arsi të tij, duke u ndalur në punën e madhe që duhet bërë në mbështetje të Aleancës Atlantikut Verior NATO. I nderuar gjeneral Gjunkshi, ju po merrni detyrën e rëndësishme të shefit shtabit të përgjithshëm në një periudhë kur forcat armatosur ka bërë hapat shumë të mëdha drejt plotësimit të mëtejshëm të standardeve të Aleancës. Me gjithë arritjet, unë mendoj se ka ende shumë punë për të bërë. Duke u mbështetur tek ushtarakët tanë dinjitos dhe të talentuar, jam i bindur se ju do të arrini të realizoni angazhimet dhe detyrimet kushtetuese që kanë forcat armatosura ndaj ADEO-t dhe aleatëve. Isa po mbërritur në një prej posteve më të rëndësishme dhe me më shumë përgjegjësi në Ministrinë e Mbrojtjes, gjenerali brigadës Gjunkshi bëri premtimet e ditë të para, me syre dhe eliminimin e municioneve të tepërta ushtarake. Prioritet do të jetë rishikimi i dokumenta strategjik, ligjore, doktrinar në përputhje me statin dhe përgjegjësitë e forcave të armatosura, reformimi dhe modernizimi i forcave të armatosura në të gjitha nivelet e aspektet operacionale, arsimore, logjistike e servitore. Do të shpejtohet procesi i eliminimit të municioneve të tepërta, e krijimi një infrastrukture moderne e të përshtatshme për stërvitjen. Emërimi i shefit të ri të shtabit të përgjithshëm gjeneral brigade Xhemal Gjunkshi është parë me skepticizëm dhe është përfolur për gjatë ditëve të fundit në lidhje me gradimin e tij të shpejtë si gjeneral brigade, gradë kjo e marr prej tij brenda 2 vjetësh.